Un quhem rëshat shaqiri, jam i lindun në përletnicë me 22 shkurt 1926. Mësimet në atë kohë i këmë kry gjumën sërbokrate në fshatin Kmetovs. Mandej, mase e këmë kry shkollën fedore në vitin 1939, ju më regjistru në medresin Isabek të Shkopit. Aty e këmë takua Mulla Idrisi, të cilin edhe ma pare njështëa, po si thmi, me që babën e kisha hoqë, ata kishin një kontakte me zveti, kishin bashkëpunu, përkastish edhe i kishte qanë në shtëpit tonë. Edhe kështu që në atë kohë, sa isha në nxansë në medresin Isabek, ishe gati si antar i familjes së Mulla Idrisit, shpeshare i shkojsha në shtëpi, për do një ndihm ose dishka tjetër anë përgjësi, e ma shumë t'i këm bajt ujë për arsye se ujë për pijin nuk kishin në shtëpi. Shtëpijin e kishin aty afer me drejtë që Isabek, bile në gjithë me internatin ku bëshmi bukën kërë eshme. Mulla Idrisi si pedagog në atë kohë, ka qenë njerë jasë zakonisht i afert, po më do këtë në praktikën teme si thmi e këm marrë dishka prej ti. Ashtu si që shtjela i me mu, unë kom dasht edhe më të cilën me thmi tjera. Që do të thotë se ka qenë me të vërtet njëri i dëshires edhe i lindën dukët se pedagog. Ma vonë, përkacisht në këtë kohë, Mulla Idrisi, në atë kohë ka qenë si antar i ulema me gjistit dhe i caktum për me bo vajzë që do të thotë predikus i fejes në për gjamia apo tjera. Qatë drejtime ka pasi detyrë. Shpesher edhe në medrese në ka ardhë, për të na kurajuën, sidomos me qënë se që ishte Gjelanas edhe të nëzansat Gjelanas e në atë kohë, për më në pa po mësoj me qysh po shkoj, me një fjarë, me maj një disiplin, një regull, me nevë. Ma vonë, me qënë se që 21-shin kapitulloj ishë Jugoslavia, unë për vete nuk kisha mundësina me shku në licejën e Prishtinës, u afrova dhe u regjistruan me tresën atik të Gjelanit, ku ishte mëderris Mulla Idrisi. Si mëderris Mulla Idrisi, si mas asaj që unë tash e parafityroj, ka qenë një, me të vërtet një pedagog, i afrët me talete, ka pas në shpirt një dëshirë që ta ketë një disiplinë, bukur të mirë, edhe ta mjallate. Si mas mendimi tim, po më doket ka qenë një influencur prej pedagogut që ka qenë bukurin dëru, ata efendia në Shkup që e ka marrë që dhaj me dresën private. Mi po me qenë si që këtu u kap me aktivitete në qytet, u akt, me aktivitete patriotike, me qenë se edhe shpirtin patriotike kështë, atëre ishte antar i balit komtar, edhe në drejtim u bo si udheq i e udheqte kufite e vendi. Këtu që gjatë tërvë asaj kohë, ma vonë, ai ka udheqë kufit në vendi. Veç këtu, si pedagog, neve ne e pëkemësim dërësit dytë, ka një landë duke të tyhven, e ka emnin libri, mi për në përgjësi ishte i angazhum me dërësin e parë, që do tëtë me ata që ishin, që i këshin dërësi më nërë, që më thonë, Mulla Gjemi i të ishin në atë kohë. Muj me paracit një rast, në kohën kur Gjeledin Kurbaliu, një udheqë në atë kohë i aradave partizane, përkatsisht udheqë i parë aradave partizane në Kosovë, ka qenë Gjeledin Kurbaliu, me qenë si që s'ka nëra në ujdi në atë kohë me udhëheqit atëherët partijak, me Fadilin e tërë, atëre Gjeledini merë vendimin që me ardhë mu largu për e radhëve. Që të qëtë kjo është një proces, një bised ma gjatë, edhe Mulla Idrisi bëhet shkak, që ju vetëm se për ta prenu Gjeledini, po për ta afru, edhe me bo udhëhec bashkë me te me luftu, me majtë drejtimin e kufive ose luft.